Krujë e i Serbis Belgradi tashmë është në mpushtetje në protestave të dhunshme përshka të kundështimit që sarbët kanë përshka të zgjedive të 17 djetorit. Dira e kuvandit të Serbis është thyër dhe policia ka hedhur gaz lotë ndaj nda protestuazve të cilët vijuan për të shtatën her demonstratën e tyre që u thyr nga opozita. Përfacuësit e listës opozitare Serbia kundërdhunës tentuan të hynin në kuvandë në mëny që t'ju adresoheshin qytetarve nga balkoni i ndërtesës. Ata shtynë derën, por nuk arretën të hynin, pasi u parandaluan nga policia. Një piesë e protestuësve thyen gjamat e dyrëve dhe dritave të ndërtesës, ndërsa policia u përgjigj me gazlo cjeles. Në hyrjen kryesore të kuvandit, policia ka bërë bërthirje për të ndaluar veprimet, pasi hyrja me forcë në një institucion shtetror është vej për penale. E pas incidenteve për masinja dresimi për publikun nga presidenta e Serbis Aleksandr Vucic, ju drejtua qytetarve sërp që të mos shqetsohen. As një revolucion nuk është duke u zhvilluar dhe ne po mundohemi që të mos lëndojmë as një nga demonstruesit për mas një reagimit të letë, ka thëna i. Me gjithat, Vucic ka shtuar se autoritetit nuk do të lejojnë që protestuesit të shkatrojnë vandin. Zgjithit në Serbia në kundështuar edhe nga ndërkomtarët, duke hedhur akuza ndaj Vucicit për vjedhje e keq përdurime me votën e qytetarve.